Tërmeti godet sërish të Kroacin. Ja çfarë ka ndodhur. Një tërmet i fuqishëm prej 5.7 ball ka goditur Kroacin para pak minutash. Tërmeti është shënuar në faqen zyrtare të EMSC, duke thënë se goditja ka ndodhur 48 km në juglindje të Zagrebit. Kroacia është goditur nga dy tërmete të tjera të fuqishme para pak ditësh, ku si pasoj ka pasur vdekje, dhjetra të lënduar dhe dëmet më dha materiale.